Ku ishe? Kirje Jorgo, ime o Sajmiro, filis të besnik. Më ipe thelet e ka pjona e gati. Në veraso avrio me tona dhe fomo. Pustu me të bala, ka pu e pleks. Ka pizes? Oqë. Ti oqë re kolo alvane ka më të fara su. Ti e gjerë më të vini. Të ndë joksa në. Mërdu të po të qirë! A diti si që në gjithë punte? Punte tua. Lë koskat për 5 lek qekë. I ke thonë tyre që ke ndruar emi dhe fem? Që e pakëzuar? Që mos abitën pas e kur të gjojnë që grekët thrasin qirë e Thanasis. Amigo, unë të posë patere shumë të hitë dhe kjo. Ora dhe kanë i kena me ti ευτυχισμένη. Εγώ όμως δεν είμαι ευτυχισμένη. Φιλοξενία είναι αυτό, είναι στρατόπεδο προσφύγων. Κοίτα του. Θανάσης να ασχοληθεί με το γάμο σας και όχι να φιλοξενεί τη μισή Αλβανία εδώ μας. Με τα πέμε δεν είναι. Κι όσο φυτό δεν ξάει ράδε, τι απτύσεις γνωτή μου. Τι περιμένεις. Edhe e pushok të japse, kur të vidë do kemi shumë punë. Rëj ke shpia Benit? Ha? Te filluar të mërsh me pislishe, si aji? Zirë dhe gjithë njerëzit e bari, u lërin. Mësë, më tërmet edhe njerë atë kumë! Majlinda, në të uroj. Do t'i kemë. Ku? Te kemë shoqë. Me të shoqë? Po, aji është më shoqë. Se ti, në që... Te kështu mund të kërkosh të kanë kërkosh. Vini! E, po, mërzita për ty. Ke frikë qisha, duhet kishe, sepse nuk e bërë dot me Majlindën. Ta shi Majlinda iku, së është ma, mla vetë. Nuk erdi Majlinda këtu, do këthe Majlinda jo këtu. More vesh! Pja nuk ti, du e klepë si gjinë e këti ipe. Fuck!